تداشر ميج ايام كتو مني ديالي تيلي اشت مغشكو بي كار بوشيمة مرشت اشت ديالي تيلي ادون شميتن ناتس بو بركا بوت فيال بوت فيال بر اميرن برشن بيت يا امير چش مكالان؟ چه سب خوك يا ارنل چن؟ اصد والا ايكن از نتن اقار نتا پار نتا پار تو استي نتا ومريز Çüşe dukalıyorsun ölçe? Vallahi miyim ne yapayım ne yaşayayım? Sad etkeni meneyd. O kısmet meşesini yekir ben dost pesnet meneyd. Pesnet? Ta pesnet. Akini me arte plani beç ta pesnet çi yeni. Ska şansız mı ağır? Hüt. Of tarzlar ska me ağır. Çüşe şi yetem şko. Baş bu mu interesan? Vallahi düz ediler ki şu besi dimi bir et bu. Sürüzüş? Edim se se onë gjatë statistikam kod fundi, onë kom pa, koman në përfundim se trit e shkup janë, trit shkupit tonës Macedonis, për gjithsi e kanë shu shumë Macedoninë dhe kanë emigru në shtetet evropiane. Onë është diçka e mirë kur e një prej një djali tri, edhe që thot një ditë janë shkupit sa 2000 vjetë, që që është diçka shumë e mirë kjo që për një prej teje. Çfarë motive ose çfarë fjalë ju kishë thonë gjithë trive që dojnë me ardhë në qenë? Vallaj, për pushime super është, sidomos me ardhë të plani B, ku je ti atë që e maksimumin atmosferën, e kallë atmosferën, sot bile kur ka lumë, besa që ja konë, ka të pomë ty e shumë forte, serëzisht. Ok, faleminderit shumë edhe na veç për juve, kena me majtë qenë, jo veç për juve, po për gjithë njerëzit tjerë, po dhe ekskas për juve nesra kam ju prit prap të plani B dhe qëtë 5 net, 4 net, so ju kanë metë për nesrit, kam ju prit të plani B dhe keni me kallë atmosferën. Këtu nëllë qenë, jeni dy me vaj, keni dojnë plash? A ju ka djekë dillin ato halo? Po, sot ke pak si dita pare, dhe dhe së... Po, fillimi dhe që shumë pak ma i bu. Nesër, nesër, më kësë me këtë lini kejtë. Nesër, ki mu i Okay. Shok të të pëthoj për shëndet në neve. Për shëndet të shëshmin, egzonin, fadilin, amirin dhe shpendin. Shpendin e kena bëh kamerman. Mos e livrit kamerën a majhës në prish videon. Edhe njëherë, faleminderit që ishe pjesë e jamja. Sepse një intervjist shumë e shkurt, për një diçka shumë e mirë. Sepse unë e thamë do të një nëzirë gjonat më të mira për i krit njerëzve, kush do që vjen ulqen. Unë e intervjistoj. Edhe dy ditë na vjen kamermani për parimi edhe kena me pas edhe intervista tjera. Inshallah që doni këto dhe e bojna prap një vit një intervist tjetër. Po, qka ka shkupi që ulqini nuk e ka? Unë e di, po ti edhe. Ose qka ka ulqini që shkupi se ka? Detin. E qka ka shkupi që ulqini se ka? Knatësin. Ta është ne që jena jetën e natës. Jetën e natës është me e mirë nulqen. Oke. Oke, me neve në ka i kuadru edhe këtë djali. Egzoni. Egzoni, që shë? Ti egzoni je një pisër i zajt, apo? Po. A ju kërgo dojve për atë në sfera për jo? Po, po, po. Egzoni, që shë të kalun këtë nulqen? Vala super. Serëzisht, qëfar ju kështë thonë gjithë trive dhe trejaf që dojnë me arme që? Pa i s'fo dive, uqini... Uqini për tri është dojnë. Unë e kom pa, unë në gjatë qësoj sezone, në ulqin, unë e kom pa shumë femna. Edhe gjithë dyta femën ka ardhe dhe më ka thonë, a ka një mashkull më ma gjithë, sepse po du një djallë për sajna këtu në pushime. Unë e ja kom gjithë njënës një djallë, edhe i kom tamë për më martu, më ka thonë jo, se prajerin e kam Kosovë, po po, unë e po du një djallë sa jam pushime këto. Mjë thonë e për në qikë, a i këshë guzua, jo. Jo, më lajë për njërë, djallë, së më thonë jo, ashtë. Së më thonë jo, ashtë. Së më thonë jo, ashtë. Së më thonë Gati me unaz. E qka dhe me dhe kja? Gati me unaz. Gati me unaz. Zgutë e mas me këshyre lejme me numaz. Egzoni më tha. Këj mund në ta mune jo. Gjomari nuse. Oni thash ku ti baj 17 vjetë. Kështë që Egzoni ka 17 vjetë. Egzoni ty pas ke drejt në menu. Unë e maj ku pësosat kapito. Oke, e ke sotë. Unë tha e ke gjetë nuse. A kemi nga firë dasë.
Tipe, sa një posë. Serëzë, me shështë një tonë, a kina me kallë. O, vallaj, kina me kallë. Si të plambeja. Da me zoti parë nuk e lo. Ku do që jam parë, se lo. E ju të doshtër mirë që mos të androni asësi, sepse me gjonat mira, me gjonat interesante, vina për me se kronë shpite ju e, dhe bëhemi mishë për jeqëm, dirit e personaliteti tjetër, me intervjistën e radhës, ju mos të androni, sepse vërtetina ma të mirë.